Sezoni i ardhshëm turistik do ta gjejë Shqipërinë me një paketë turistike të ngjashme me ato të Malit të Zi, në mënyrë që të thithen sa më shumë turistë të huaj. Lajmi bëhet i ditur nga ministri i ekonomisë, i cili ka marrë së fundi edhe përgjegjësinë për turizmin Arben Ahmetaj. Gjatë një konference për shtyp me homologun e tij malazez, ai tha se është duke u bërë gati ligji i ri i turizmit, i cili do të vendosë standarde të ashpra për licencimin e operatorëve turistik në Shqipëri, si dhe po shihen mundësitë e krijimit të linjave ajrore low cost, në mënyrë që edhe çmimi i paketës të jetë konkurues me rajonin. Përveç që kemi mësuar nga oferta interesante e Malit të Zi, po mundohemi të bëjmë hapa para me atë që quhet aksesi ndaj destinacioneve turistike. Dhe është e trisht, por është e vërtet që Shqipëria akoma nuk tërheq dot ato që quhen low cost carriers, pra kompanitë ajrore low cost me kosto të ulët. Është duke u menduar dhe jemi në një fazë të avancuar të një vendimarrje për të bërë të mundur që të kemi sa më shumë. Për palën malazeze, ajo që është më e rëndësishme në fuqizimin ekonomik të rajonit, është ndërtimi i infrastrukturës së përbashkët. Nëse vendet e Ballkanit do të bëhen bashkë për të thithur fondet që do t'i japë shumë shpejt Bashkimi Evropian për projektet e përbashkëta, atëherë kjo do të rriste mirëqenien e të gjithë qytetarëve. Ideja është që të gjitha vendet e rajonit punojnë që të përfitojnë fondet që do të dispursohen për projektet e përbashkëta. Dy më të rëndësishme, projektet e cilave kanë shumë mundësi që të bëhen, është autostrada Adriatico-Joniane dhe gazsjellësi Jonian, i cili do të shpërndajë gazin që do të ketë Shqipëria nga tap në rajonin e Ballkanit. Të dy ministrat janë dakord që të punojnë për të përfshirë në këto projekte edhe Kosovën dhe Maqedoninë.